Derisa është më I kërkuari lirish mund të themi se është edhe ndër më të mirët. E, të cilin e kemi përgjedhur që këtë javë ta kemi në bashk prezantim për programin e mëngjesit për ditë të mbarë. Pra, këtë të hënë, do të jemi me fotografin Nori Kuka. Me Norikun do të shpalosim tema të shumta, duke I nënkuadruar patjetër edhe fotografin, stilin dhe mënyrën se si ai punon dhe si ka arritur të jetë kaq I suksesshëm. Nuk është diçka e panjohur për ty, ke shumë informacione sa I përket edhe fushës gazetarisë, nëse se kam gabim? Po, fakulteti ka pas bazë gazetareske, kështu që besoj që do t'i arrij edhe pse ke shkon me përsëritje se edhe gjuhën po nuk e flet shumë mandena fillon me harru, kështu që të shohim se si do ja dalim. Ai kemi imagjinuar veten një herë që kishim u marrë edhe me gazetari po interes. Jo për besi, jo se është një profesion shumë I mirë, shumë I vështirë po ashtu, shumë I ndjeshëm. Mirë po, unë kom dashtë me prezentu ndryshe kulturën shqiptare, po jo për mes gazetarisë, edhe pse fotografia është lloj gazetarie, se fletë, që thojnë fotografia fletë sa një mjë fjallë, po kom dashtë më shumë kështu për mes mbrapa, jo për para. Po pra, fushat që ndërlidhe njona me tjetërën, po gjithsesi ti besoj me këto që ke arritë deri më tash që ke përzgjedhën shumë mirë. Po, zanati fotografisë më ka arë si rastisht, mirë po tash është një për profesioneve të mija më dashtuna, edhe po, jemi shumë ndërlidhën, se kemi punën që I flasim për ndo një herë vetë reporterin madina prezentojnë fotografinë të regën që ka ndodhë aty, kërë që është, jemi shumë në gjesh me njëna tjetërën, edhe besoj që kemi me kalu shumë mirë, së shpejti. Edhe këtu e paske një ambient shumë të bugur me realizu edhe në emision. Po, edhe emision edhe kështu, këtë lajnë e akum gjitë emri në anglisht, të më thonë në paper world, ose bota e letrës, këtu vëzatimi janë kretë me dorë të pome, I kom bo edhe gjirimet gjatë punës, dhe më thonë bashkëpunëtorët e mi dhe punëtorët, kanë vetë I kemi vëzatu, I kemi ilustru, kom dash pak me thymë në tënin e kësaj studio, stilit studio, dhe më thonë gjithmonë veç me këtu prapa vit, edhe pësi kom gjitha kushtet, kom dash me bodi që kam andryshe, veç kom fillu me I prezentu këto punë, kom punu me një vajzë të reje shumë të mirë, një vajzë vogël, edhe kemi punu edhe me Dona Matushin, dizajnerën, kemi bodi disa fotografi, tash kom me vazhdu, edhe shumë shpejt madhe kemi me jep jetë kësaj pune. Ka me qenë tema javës dhe me qka ke një mund marë. Tema javës më varët për ti. Me që kemi përgjith, faktikisht edhe mësafirin që kemi pas mundësi me intervistu. Sëpse në këtë format, mësafirë që unë I thrasë, dhe përëm protagonisti që me pas të javës, a e përgjith dikon që ka me intervistu. Ta është tema më varët për ti. Qa kështë që të intrigonë për shumë me bisedu në emision? Jo, kom qef shumë me prezentu, e kom një bashkëpunëtore të kahmaqme, është Shemsie Dërmako, për ndryshin njohet me firmën Grand Dekar, edhe bashkëpunoj me të shumë, shpesoj që kom e pranu, edhe me bo një intervist, unë e qyshe shemën, se është një femën, unë I thomo këto po diko, 6 dur ose 8 dur, është një femën e ashtë zakonshme, edhe një bashkëshurt edhe një nonë e ashtë zakonshme, dhe të kur ka arritë mi bo gjitha këto, po prape ma një biznes shumë të fështirme, se me punu me qiftë është ljupë shumë përmendje dhe shumë korekci dhe hëllëci. Okej, një problem shumë të madhë që kemi gjatë fotografimit është kur është djeli kështë direkt. Këtë djeli është shumë I mirë për dritë, mirë po shumë I keqë për fotografif, se në ashtin dëve jemi të I bo pak sytë kështë. Që nuk mundu me pa gjithmonë njerin shumë mirë, si do këtë dalin rrugat. Andaj, tani për me bo fotografin që shdo, do mi me gjithë një vend ku I kemi një hije, të pjesa e jashtë me studios, edhe të shofim të gjemë një hije simpatike, me një prapavi simpatike, për me realizu një fotografi. Okej, hajde. Vazhdojmë. Këtë angë kështë, të më thonë që ta që të përta zgjede jone, po edhe kime më shqyqu drejtë. Vetëm letë e kom edhe dritën që shëdërimi, a ma bjenë ma ofër dritën? Kërë e majtë durëtën e? Durët mund është mi majtë edhe kështë se s'kom I kapë. A s'kim I kapë? Po nëse I banë, sa më në alë ti qënë, krahë rori del ma mirë. Që është? Tash, këtu I kime një dritë. Unë e vetë me kontrolaj një minut para se me shkrej fotografi. Okej, shumë mirë. A edhe natyrë përdorën drita ta? Blicat
unë këmë qenë prit parve në Kosovë që këmë fillu me i përdorë, më kanë kritiku, për më ndekë për i kam pa rezultatet e kam pa që... Roshtë mirë, për dilë ka mirë. Ko ka mirë, tash një Kosovë i përdorë blizat. Dhe nëmë po ka qenë diqka që i sështë përdorë për para prej fotografe, edhe më ndekë ako marë shumë kritika, edhe më ndekë kur e pa në rezultatet, se klientat e kanë lypë qitë lejt dritës që sot të kam moralizu, më ndekë atë në Riku pas ka pas drejtë. Sekretet i kom su në internet shumë gjatë, unë qëtojmë të esfiku, sot është Google edhe YouTube, që s'ki nevoja të mu pojmë menë, që veç kime lypë how to, sa që Google të kalon dhe mundësin translate, sa që nëse nuk dena asë anglesht, veç e shumë shqip bukur, edhe ta përkthen anglesht, edhe bënë kërkimin në internet edhe ti i gjenë zgjidhet, po problemi është që të na jem pak një popull demel që i presin krejt hazër me ojep, Google pak ma kështu, po shumë mirë, edhe shqiqat qëto me sy. Okej, vetë me ullë kukën pak ma poshtë, se një kapuza për dykështë. Edhe një mund është me shqyqyu të rimi. Qike kë kapuza mirë vitit dhe gjitha. A ta tregujmë fotografinë aparat, apo pelojmë sekret? Jo, la po mësë me pa. Hajde. Qike kemi? Të fëtët e këni mundësin live me pa fotografinë 100%. Se nuk përpunojmë shumë. Pa në ndërhyrje. Pa në ndërhyrje. Zakonisht ndërhyrje ti kemi me ftyrat pak ma të vrashta. Pra, ju mbetet, mena po, keni shumë qka për të mësuar nga Nuriku, jo vetëm për fotografin, duke pa vullnetin e ti edhe interesimin për me kërku gjithmonë gjana të reja, kam na plasu edhe shumë informacione të reja, cilat keni mundësi me i marë për atë hanën nga ora 7 drinore 9.